Luizi më romantik se kur më parë, sot i bëndhuratën më të veçantë Kiara Titos për 7 mujorin e lidhjes së tyre. E sa shpejt kalojnë kohët, sigurisht për gjitha ta që janë të dashuruar, nuk e ndjenjë fare, kohën se si kalon ajo për të gjitha ta që duan të kemë pranë njëriun e zemrës, pa diskutim mundohen të japin më të mirë dhe më të bukur nga vetja e tyre. Këtë që ka bërë pikërisht Luizi që nga dita e pare deri më sot që është njohur me Kiara Titon është munduar ta surprizojë atë në çdo ditë të tyre të lidhjes. Prandaj sot në 7 mujorin e tyre të lidhjes ai ka dashur t'i bëjë asaj një dhuratë shumë specifike duke i treguar edhe një herë tjetër dashurinë që ai ndjen për të, e cila është më së reale dhe mjaft e dukshme.